Ti kush je dhe çfarë përfaqëson s'ka Unë jam rëndësi. nënkryetari i komunës. Shqiptari je, qofsh me shnet mos fare. Qofshim A bashkë. mundesh veç një dy minuta me nguar? Po, më. Nuk e di qysh përmenet shumë shpesh puna e përgjegjësisë ndërmarrjes tonë kur na kena ditë me kual me bojt bërllok. Kjo është një. Nën dy, kur na kena ditë tradicionalisht mi krye qëto operacione në qytetin e Prishtinës, pa marrë parasysh numrin e banorëve se ka frekuentuar her poshtë të lartë. Kena ditë me mbajt njerin me nxjerr prej bore me pru në qytet në kushtet më ekstreme të dimrit. Kena ditë me la rrugën ndoshta edhe kur s'o kon me la. E shumë herë e kena privilegjuar edhe politikën të ja la rrugë para dyrve tyne. Ex kryetarit e ex kryekovendarit e ex atina, ex atina, shumë x-a kena poshtë. Krejt që duhet peripeti kur na i kalum pa asnjë barierë, mu një sen është të çudit shumë. Edhe ju lutem mjetë informimi, nëse se qitnin mjetë, mos na incizoni, vllaja, a bën mos më na incizu mo? Nëse se qet mjetë, mos incizo. Se kjo është prollë. Ngove spak. Tash, na, që një vjetë e gjysën jem në krizë të agonisë ndërmarrjes. Këto e din krejt Kosova, e ma gjerë. Nëse jemi në qatë krizë, e nuk po mujnë katër persona të cilët pi dim me emën e me mbiemën edhe me pozitë zyrtare çka janë, nuk po mujnë mu taku edhe me bisedu me zgjedh çështjen shumë të vogël karshi që atyne sfidave që i kena pas më herët, unë jam ka çudit na për gati 30 vjet mia të punës këtu. Më lë të flas tash vërejtja ku është. Vërejtja është te kryetari dhe te drejtori i shërbimit publike, që ata janë themelues edhe aksionar tonë. Me tokë edhe nën tokë që kem aty. Është kryeshefi jonë me kryetarin e bordit. Unë nuk me kryesuesin e bordit. Pse këta katër persona, unë po e bëj pyetjen të tin këtë rast, në kryetari, pse nuk gjetën kohë këta për hatër që asaj që po thu ti, mos ka më mjet kërkush punë, kjo pak vonë po më duket është. Po, te krye dhe pelëm, se në emër të të tri fjali kam edhe s'po du me zgjat. Tash, pse gjithë këto peripeti për një vjet e gjysë, e tash më në fund, që ka që po bëhet rrëmuj paramjete janë në shku me përfaqësuesin e shkum, urdhënoni burra takonu këta katër persona se nuk janë anëmisht me zveti, po janë shqiptarë sikur na krejt tjerë. Që the kena mu taku. Nuk është problem me takimet katër personave. Më rëndësi është me marrë veprimet se cili në përgjegjësitë që ka. Komuna ka me marrë veprimet e veta, ndërmarrja do t'i marrë, menaxhmenti do t'i marrë ndër veprimet e veta. Ka probleme, çka duhet edhe na edhe jo, këto procese nuk guxojmë as mi politizu as kurgjo. Bashk na jemi në funksion të qytetarëve, çto duhet me ditë. Edhe na edhe jo jemi në funksion të qytetarëve. A mundesh Që to duhet me ditë, se cili prej A nesh. mundesh mu marrë vesh diçka me si klasë punëtore? Po më mirë vesh në Që po ta bëj një pyetje kështu. Taku edhe me jo. përfaqësues të sindikatës. Unë kam drejt veç pyetje me bo se unë nuk jam faktor. Nuk ka që s'janë marrë veprimet, janë marrë veprimet pas takimeve, do të thonë kemi A bën a bën me ta bëni ndërmarrë. pyetje kësi kësisojnë? A kishë mujt mu marrë vesh me juve, na veç një çështje shumë thjesht. Po. Këtë tjerat po i lomë dhe besoj që këtë pajtohen. A bën ju me i zhvillu aksionet marrë mirë të na, na me krye punën. Po. Që që fjali e thjesht është? Shumë veprime A kanë kush marrë. është E kemi çaj takuar bir none shqiptare, Po, rrnoftë qoftë? E kemi takuar edhe kryetarët e komunave. Krejt kryetarët e komunave që janë aksionar në ndërmarrje. Do më thonë, na jemi të bëjë zgjidhje një herë afat shpejta, pas e kemi shkon zgjidhje afat mesme dhe në afat gjata. Na jemi të interesuar që në të ardhmen këto kompani me kthy në kompani komunale. Se cila komunë me marrë aksionet e veta dhe më kthy prej kompanisë regionale Më në kthy more kompani. mirë. Po, kthy se more cila mirë. komunë do t'i marrë përgjegjësitë e veta. Lutem. Na i kemi 77.6% aksioneve. Por gjendja ka ndryshuar, do më thonë ky numër i aksioneve është më një herë pas lufte. Shumica Me regionalizimin e ndërmarrjes. Regionalizimin. Po, lutem. Shumica e komunave tash kanë më shumë banorë se sa komuna e Prishtina. Dhe nuk mundet qytetarët e komunës së Prishtinës me pagu taksa pagues të komunës së Prishtinës për komuna tjera. Jo, ka zgjidhje e punë. Po ka zgjidhje, për Edhe shta kështu- jemi të ulët edhe dhe të këto po kush. zgjidhje. Jemi taku me avokatin e popullit, i kemi taku kryetarët e komunave, po më rëndësi është të bëni zgjidhje të shpejtë. Nuk kontrata sot do është nënshkruar një pjesë e kontratës, duhet të marrë edhe veprime të tjera, zbashku edhe ju me shku më kthy në funksion të punës secili edhe ju edhe na.